Mirëmbrëma të nderuar shikues, po takohemi në edicionin e lajmeve me fokus për ngjarjet që shënuan ditën e sot me fillimisht do ndjekim titujt kryesor. Organizimi të diskutimit për asociacionin nga ambasada amerikane, Nena Drashić pritet të japë një propozim para zyrtarëve amerikan. Thotë se për këtë tashmë ka biseduar edhe me shefin e tij, i gatshëm si ministri për një koment rreth këtij takimi, nuk ishte edhe zëvendës kryeministri. Mbahet mbledhja e 121 të qeverisë, kurti e ministrat vendosin të vazhdojnë shtesat për punëtor të sektorit publik edhe për një muaj. Pas përfundimit të takimit, ministrat të vënohen 40 minuta në konferencë, bojkotohen nga gazetarët. Ekzekutivi i akuzon ata se nuk e vu në rend të par interesin publik, AGK i mbështet. Shtëpia e tij pengon rrugën në tranzit, andaj pronarit nga Prizreni u kërkua të liroj atë, kjo si pëlqeu dhe kështu dyshojt se kërcnoj kryetarin Shëqir Totaj, gruaja e të dyshuarit, e mohon kërcnimin, dy persona u dërguan në mbajtje për 28 orë. Në shkollën fillore të mesme të ullët Ibrahim Rugova në Obiliq, që nxënës të moshave të ndryshme zhvillojnë mësim jo formal, kjo që nga 2016. Deri më tani, numri atyre që kanë përfunduar mësimet këtu është 55, dy nga ta që arritën të punsohen flasin për televizionin 7. Tentoi t'i ndalon të ndynë zënës të ikni nga ora mësimore, sulmohet punëtori teknik në një shkollë të mesme të Prizrenit, udhëhecit e shkollës lajmëron policinë, drejtoria e arsimit në këtë komunë pritet i transferojnë zënësit në shkollë tjetër. Nga vendi historisë për të krijuar histori të reja, pritimi jetës me qëndresa rezon, Arton Novobërd, pjesë e Bau Holding. Planin që komuna e Obiliqit e kishte filluar që nga 2016 me qëllim që të kthej në bankat shkollore në zënësi që nuk kanë ndjekur mësimin me kohë, duket se po ka sukses. Që nga jo periudh, 55 në zënës të moshave të ndryshme kanë përfunduar mësime që i kishin lënë në gjysmë, derisa interesimi për të ndjekur ato po vazhdon edhe sot e kësaj dite. Dy nga ta që tashmë janë punësuar, rëfehen për televizionin 7. Po e zhvillojnë mësimin në lëndën e fizikës. Në këtë klasë të shkollës fillore të mesme të ullët, dr. Ibrahim Rugova në Obiliq, diferenca në mosh është ajo që i veçon zënësit. Ajete Mehani e ka kry, Lirë Donalivi ka kry, Valton Krasniqi ka kry, Alboni ka kry. Kështu se cili prej tyre po e përfundon shkollimin që e kishte lënë në gjysmë shumë vite më parë. Njëri nga ata që përfundoi shkollën këtu është edhe 59 vjeçari Afrim Berisha nga fshati Plemetin. Ai për televizionin tregon se si asnjëherë nuk hoqi dorë nga dëshira për të përfunduar shkollimin. 2018 ja kom filluar klasën e 6 me mësuar deri 2020 klasën e 9 e kom kry. Për kundër vështirësive për Berishën, qëllimi ishte i qartë, i cili edhe u arrit. O kohë shumë interesant, se për me, kësa i nga konë 3, atëre i kom po që tash 57 vjetë, 56 i kom po, tash me mja fillu, tash me shku apet, si një të mi i vogël, o loj më doke di shka, atën zdi shka, po apet u doke me mësue, me lezu pak. Për të vazhduar shkollën fillore nga klasa e 6 deri të 9-ën, mbështetje madhe ju dha edhe një 48 vjeçares. Ai nuk deshi të identifikohej, por bëri të ditur se tashmë është punësuar. Unë gjithmonë kam dashur të vazhdoj shkollën e të përfundoj deri në 9-ën, edhe me përkrahjen e familjes, të burrit, edhe fal Zotit tash jam e punësuar, kam dashur me kanë panvarne. Interesimi për të vazhduar shkollimin nga ata që u mbeti në gjysmë është i madh në këtë shkollë. Këtë vit janë edhe në ciklin e lartë janë 8 apo 9, edhe në ciklin e ulët po ashtu i kemi 4 fëmijë që e vijojnë mësimin. Kujtoj që dikon ofër 55 personave që kanë kry klasën e 9. Se si zhvilluat mësimi jo formal në këtë shkollë e tregon Tutje Gashi. 18 javë është një vetë shkollor. Me njëherë java pasu se vjen
viti i ri tjetër shkollor. Nga drejtoria e arsimit thonë se shpenzimet e këtyre nxënësve për udhtim janë mbuluar nga komuna deri vonë. Transportin deri me tani gjithmonë ka qenë siguruar. Tash për momentin ne kem pas një kompani marrveshje, po kontrata është ndërprer, se ka pas domethënë viti kalendarik. Për shembull ka qenë 2 apo 3 vjeçare, është ndërprer, po për momentin do të shpallem prap konkurs. Në shkollën fillore Dr. Ibrahim Rugova, që nga janari i vitit 2016, organizohet mësimi jo formal. Interesimi është rritur edhe nga gratë për të kryer procedurën që zbulon sëmundjet e ndryshme të qafës së mitrës. Kjo pas kampanjës që studentët kanë filluar së bashku me profesionistë të rinj të shkencave mjekësore për kryerjen e pap testit. Thirrjet në klinikën e ginekologjisë janë të shpeshta. Megjithatë, numri i tyre në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë është shtuar për një shërbim specifik. Kampania organizatës së studentëve dhe profesionistëve të rinj të shkencave mjekësore për parandalimin e kancerit të qafës së mitrës ka bërë që interesimi për kryerjen e pap testit të rritet. Se cila është arsyeja dhe qëllimi i kësaj kampanje e tregon Borda Kelmendi nga KOMS. Jemi përpjekur që t'i njoftojmë femrat me shenjat klinike, manifestimet kryesore të kancerit në cerveks, pra shenja klinike cila do duhet të zgjonin tek to shqetësim dhe t'i alarmonin realisht ato që të bëjnë vizita tek miku familjar apo ginekologu. Mirë po, çfarë është pap testi? Tëmë se me parandalimin e kancerit me të nësotme është e mundshme në mjekësi, në rrallë të parë duke bërë depistimin, dhe më thonë depistimin, testimin në verifikimin e ndryshimeve në strukturat e indit të qafës së mitrës, arbot në një analizë e cilë është analizë që quhet pap test, popullë e njësi, analizë pap test, është një analizë shumë e letë të bëhet, e lirë, nuk kushton, nuk ka dhimbje dhe dërgohet në analizë në institutet patohistologjike apo cizologjike dhe verifikimin e rezultatit saj. Si pas drejtorit të shëndetësisë Izet Sadiku, komuna Prishtinës ka një plan për përmirësimin e ofrimit të këti shërbimi. Që gjatë këti viti me bo trajnimin e stafet nuk ka nevoj dhe me fillu gradori që qenët në mjekësisë familjare, të gjithë miku familjar me e morë pap test. Ne provu me shkurtu, jemi marrë vesh dhe me shkurtu në pritjen, kohën e pritjes për pap test. Pacientët të cilat kryen pap testi në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, në atë në Dardani dhe në Breg të Diellit, duhet të presin rreth 2 javë për rezultatet. Një iniciative kishte ndërmarrë dhe një punëtor teknik në një shkollë të mesme në qytetin e Prizrenit, kjo për t'i ndaluar nxënësit të iknin nga orët mësimore. Por tentimi përfundoi me sulm ndaj tij. Këtë lëndim e mori në vendin e punës. Driton Koro, punëtor teknik në shkollën e mesme ekonomike Ymer Prizreni. Në Prizren u sulmua në vendin e punës. Sulmi ndaj tij erdhi derisa po tentonte t'i ndalonte të dy nxënës të mos eknin nga orët. Unë pata detyrë, urdhën prej drejtorisë me mbyll derën, që më majt simin deri në punë, mos më largu prej simit. Masi e çela derën, ai tjetri më grevi këtë dorën, por mas, dhe shoki vetë ngoditi me kry, me grusht, me krye, me ball, edhe ma unë s'pata shka me botë. Korro tregoi se një rast i tillë nuk i ka ndodhur kur më parë. Pas të ashti me thonë, njerë, a lasëm për shumë që shumë konë. Po më drillet njerë, trupi po më drillet, mendë ma shumë po miren, dhe me kësëm për ri, ka dëshmëri. Me të kuptuar për këtë rast, u the që si të shkollës lajmruan policinë e Kosovës. Me njerë në mas rasti, dhe me thonë, që jemi informu si drejtori e shkollës, punëtorin teknik e kemi delegu për ka si shdërgu në ambulant, pastaj në spital dhe mjeku ka konstatu si lëndim letropor. Pas kësaja kemi informu policinë natyrisht. Drejturia shkollës e njoftuan edhe drejturinë arsimit në komunën e Prizrenit. I me një hershëm ishte reagimi i DKA-s, të cilët treguan se cilat masa pritën të merren.
Zyrtarët e arsimit në komunën e Prizrenit kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë marrë shënimet e nevojshme. Jemi duke pritur rezultatet dhe do të marrim masat bazuar në ligje. Nxënësit pritet të transferohen në shkollat e tjera duke mos e përjashtuar mundësinë e transferimit në komunat e tjera. Nxënësit që dyshohen të kenë kryer këtë vepër janë ndaluar nga policia. Policia i ka identifikuar dhe i ka ndaluar dy të dyshuarit. Njëri prej tyre është ndaluar për 48 orë pasi që shkruaj intervistimi, ndërsa tjetër për shkak që ka qenë imitur është liruar me procedurë të rregullt. Të shtatë ka kontaktuar edhe me spitalin e Prizrenit, të cilët kanë bërë të ditur se gjendja e punëtorit teknik është stabile. Policia gjithashtu është marrë edhe më një rast kërcënimi në qytetin e Prizrenit. Ishte kryetari Shaqir Totaj i cili pranoi mesazhe kërcënuese për shkak të mosmarrveshjes për rënimin e shtëpisë që ndodhet në mes të rrugës së tranzit. Qarkullimi i veturave këtu është i pamundur tash 7 vite. Kjo për shkak të shtëpisë që ndodhet në mes të rrugës tranzite në Prizren. E pavarësisht faktit që nuk pranoj t'ja rënonin shtëpin tër këto vite, pronaret faj kryeziu t'i shkoj një vendimi komunës, që brenda 20 ditë është t'aliroj shtëpin. Zhvillimet e më të tjashme nuk ishim fort të këndshme, sepse ai dyshohet të ketë kërcnuar kryetarin e komunës Shaqir Totajn. Se qëfar ndodhi, tregon bashkëshortja e kryeziut në kushte anonimitete. Ka shpol lajmë të rejshëm, vjen keq më shpri, se one që aty jem konë. Burri tha, jetëm qitë fare bre zotri, tha me kretë familjen jetëm mytë. Qika që konë, në që aty jëmë konë kër i ka shkru, në ora 12-15 minuta erdhen policia murën. Jo, hajde një deklarat, mi dhonë, hajde një deklarat. Burrin edhe nuk e ka mirë edhe pësi që kështë puna, e është problemi që soj shpijës. Ajo thot se vetëm janë kërkuar shërime për dokumentin e dërguar nga komuna, ku shihen dy shuma. Burri ka shkru, i ka thonë, vesh të regëm cila shifër është, po më interesën, nëse është që kja jemi në regull, po nëse është që kja tjetra, jetëm qitë fare me kretë familjen, së nësë kam ku mi që fëmit, që ka që konë. Na kena pranu që do të merët gjykata për tokën, na veç për shpijen bën asgjidhje. A maj me atë shifër që neve na ka afru, na së kem ku me shku në fëmit, së kam ku mi që mas pari. Për të marrë një sqarim nga Shaqir Totaj, për këtë rast të shtatë kërkoj një deklarim të ti para kamerës. Edhe pas insistimeve të shtatë, kryetari kësaj komune Shaqir Totaj nuk pranoj të prononcoj për media, me arsyetimin se kjo do të pengoj procesin e hetimeve policore. Për dyshimet të kërcnimit, Togiri Shaqir Bytyqi thot si janë arrestuar dy persona. Do ma i dyshuari, në përmes një të dyshuari tjetëri, ka përquar mesaj që kryetari të komune se me një mesaj kanosës. Policia sapo ka marrë informatën, me njerë ka filluar me hetimet, i ka gjetë dyshuarit të cilët janë arrestuar, janë intervistuar në prezencë të avokatit në mbrojtës dhe me urdhë të prokurorit janë ndaluar për 48 orë. Si pas policisë, kjo nuk është hera e pare mos marrëveshjes midis kryetarit të komunës e faji kryeziut. E ata që ofrojnë siguri për qytetare shpesher dhe vet janë cak i sulmeve dhe jo vetëm. Së fundmi shtëpia një zyrtari policor në Hajvali ishte cak i vjedhjes. Ati i është marrë edhe arma zyrtare. Pak metra nga kjo rrugë zyrtarve policor ju doli punë. Një telefonat nga kolegu i tyre bëri që patrulla policisë të zbarkonte në këtë pjesë të lagjes Hajvalia në krye qytet. Shtëpia policit që veti kontaktoj ishte cak i një vjedhje. Këtu në rrugën Rexheplaku në Hajvali të martën brama, cak i hajnave ishte shtëpia një zyrtari policor, përveç sandeve me vlerë të njëjtit i është vjedhur edhe arma zyrtare. Për këngjarje të dëmtuarit nuk pranuan të flisnin para kamerës. Mësohet se ngjarja ndodhi derisa antarët e kësaj familje nuk ndodheshin në shtëpi. Një ditë pas nuk u dha më shumë informacione mbi vlerën e gjësendëve që u vodhën, por më rëndësishmja në këtë rast ishte arma zyrtare policit. Ish drejtori përgjithshëm i policisë tash deputeti Rashid Qalaj tregon se si trajtohen rastet kur janë të përfshirë vetë policët. Në aspektin penal, prap
s'ka lidhja është personi zyrtar apo jo, trajtohet në mënyrë të njëjtë për gjithë qytetarët. Pastaj policia i ka disa procedure të mbrëmshme, e cila pastaj heton se ai ka marrë mosat policinë fjalë për sigurimin e armës vet në shtëpinë e tij. Por as avancohet arma e vjedhur. Po tash varësisht nëse realisht policia në fjalë do ta ketë armën, se ai nuk mund të punojë pa armë. Realisht në shumicën e rasteve apo në gjitha rastet i jepet armë tjetër zyrtarit policor në fjalë dhe pastaj procedurat hetimore vazhdojnë si në aspektin penal, si në aspektin e mbrojtshëm. Rasti nga organet ndjekse po trajtohet si vjedhje rënd. Një person që tashmë është dënuar për vepër penale është edhe këshilltari politik i ministrit të bujqësisë. Pavarësisht se ai u dënua për falsifikim të rezultateve të votimeve në zgjedhjet e 2017-s, shefi i Enis Osmanit nuk ka marrë masa ndaj tij. Gjatë 12 orëve në ditën e zgjedhjeve, qytetarët shfrytëzojnë të drejtën për votën e tyre. Më pas edhe shumor të tjera nevojitin për numërimin e votave një nga një. Për këtë proces gjedhor, janë të angazhuar shumë zyrtarë të cilët kujdesen që vota qytetarëve të mos kesh përdoret. Mirë po këtë qëllim si shduket nuk e kishte edhe një ish kryesues e vend votimit në fshatin Barre të Mitrovicës në zgjedhjet lokale të 2017-s. Enis Osmani u hoqi vota disa kandidatëve dhe u ashtoi disa të tjerëve duke regjistruar në mënyrë të pasaktë gjithsej 246 të tilla. Këto pretendime të prokurorisë themelore në Mitrovicë, Osmani pranoi në shqyrtimin fillestar të hënën në gjykatën themelore në Mitrovicë. Kësaj ajo dënua me 1500 euro gjob, derisa Enis Osmani po vazhdon të ushtrojë postin e këshilltarit politik në Ministrinë e Bujqësisë. Kreu i këtij dikasteri, Fatem Peci, akoma nuk ka marrë ndonjë mos ndaj tij, anim se një vit më parë kishte deklaruar se do ta luftojë krimin e korrupsionit në ministrinë me të cilën udhëheq. Dar gjuni me plumb, që është keni gjunë kalumen, dar gjuni me ujë, nuk ka birë nore që janë Fatem Pecin për Ministrisë Bujqësisë me luftu krimin dhe korupcionin. Duke i marrë parasysh këto deklarime, mirë po edhe parimet që janë vendosur, përfaqësues të shoqërisë civile po kërkojnë dorëheqjen apo shkarkimin e këshilltarit të Pecit. I njëjti person pra duhet të shkarkohet apo të jap dorëheqje morale, sepse një veprim i tillë ndikon pra në cilësinë e vet qeverisjes. Për këtë kërkesë, Zeka thotë se ka një bazë ku e mbështesin. Vet qeveria tani në pushtat apo dhe ministria përkatëse, kanë qenë të bazuar parimet e tyre kryesore, kanë pasur luftimin e korrupsionit dhe pastaj qeverisjen me duar të pasra, që kanë qenë në krye me persona që nuk kanë probleme me ligjen. Të njëjta duhet edhe pra të plotësohen në këtë rast. Të shtatë ka tentuar që të marrë dhe një qëndrim nga ministri Peci në lidhje me këtë çështje, mirë po ai nuk ka qenë i qasëm gjatë së mërkurës. Ministri i Bujqësisë së bashku me pjesën tjetër të kabinetit të mërkurën në mbledhjen e 171 të qeverisë vendosën të ndajnë shtesat prej 50 euro në sektorin publik edhe për muajin janar. Kjo ishte njëra nga 12 pikat që u shqyrtuan. Pasaj ishte paraparë që Arbëria Nagavci e Hekuran Murati të dilnin në konferencë për media. Rënd ditës kemi një projekt ligj shumë të rëndësishëm për trajtim projekt ligjin për liritë fetare. Mbledhjen e nisi duke treguar se me ndryshimet të propozuara bashkësitë fetare do ta fitojnë statusin juridik. Por para se të vinte radha kësaj, kryeministri foli për diçka tjetër të rëndësishme që nuk është politike. Dëmet janë të mëdha, ndërkaq që rreziku nuk ka kaluar i tëri. Pa u mbërkohë me tre abstenime nga Fikrim Donka, Emilia Regjepi e Nena Andrashiq miratohet projekt ligji që Kurti thotë se ka për qëllim të ruaj pluralizmin fetar. Kundër nuk ka abstenim 1, 2, 3, faleminderit. Ndërkaq me votat të plota, ekzekutivi ndau nga 50 euro shtesë në pagë për punëtorët të sektorit publik edhe në muajin janar. Ju ftoj që ta vazhdojmë këtë shtesë edhe për muajin janar në mënyrë që të mos ketë ndonjë hendek për sa i përket tranzicionit pra deri në ligjin e pagave ose deri në hyrjen e fuqi dhe ekzekutimin e pagave me ligjin e ri prej muajit të ardhshëm. Pas këtyre me propozim të Ministrisë së Arsimit, qeveria miratoi edhe propozim vendimin për emërimin e anëtarëve të Këshillit Drejtues të Autoritetit Kombëtar të Kualifikimeve. Kur 12 pikat e rendit të ditës përfunduan, ishte paraparë që Arbëria Nagavci e Hekuran Murati të dilnin në konferencë për media. Mirë po, pavarësisht pritjes gati një orëshë të gazetarve, ministrat nuk dolën para mediave pa asnjë arsyetim për vonesën.
Gazetarët bojkotuan konferencën e ekzekutivi akuzoi ata që nuk e vendosën si prioritet interesin publik. Megjithatë, kjo pritje gjatë nuk ishte e para për mediat. Me orë të tëra i dëgjojnë me vëmendje punimet në mbledhjen e qeverisë. Në kohë reale me pas informojnë publikun për vendimet që merren. Për të marrë më shumë detaje, gazetarët presin edhe dalje në konferenca për media të përfaqësuesve të ekzekutivit. Por kjo pritje gjatë masës të mërkurën, pasi ministrat që u caktuan të dalin para tyre u vënuan. Duke marrë parasysh se një vonesë e tillë është kthyer tani më në zakon nga përfaqësues të qeverisë, punonjësit e mediave vendosën ta bojkotojnë konferencën. Për të dëshmuar akoma më shumë qasjen e tyre ndaj medjave, tregon edhe reagimi i ministrit të financave. Për dallim nga çështja ironike e Kuran Muratit, ky veprim i gazetarëve u mbështet nga AGK. AGK-ja përkra kolegët gazetar për veprimin e sëtëm, pasi që kjo nuk është hera e parë që qeveria vënën pa ndonjë shpjegim konferencat. AGK-ja gjithashtu i kërkon qeverisë respektimin e punës së gazetarëve, duke organizuar konferencat për shtyp pas përfundimit të mbledhjeve. Qeveria duhet të vendos interesin publik në rend të parë, duke pranuar pyetjet e gazetarëve për vendimet që ajo merr. I këtij mendimi nuk ishte edhe zëdhënës i qeverisë, i cili fajsoi gazetarët për bojkotin. Duke thënë se interesi publikut nuk u vendos si prioritet nga ta, por një bojkot të tilla, nëse jo me arsye të njëjta, e bërë edhe vet ministri Murati të martën. Ai lëshoi mbledhjen e komisionit pas diskutimeve që kishte me anëtarët e tij. Asnjë listë këto 50 përfituesve. Largime nga konferenca, publiku është mësuar të shohë edhe në ato ku merrte pjesë kryeministri i vendit. Faleminderit. Rastet të tila ka pothuajse në çdo konferencë për media, përderisa edhe pyetjet janë të kufizuara për ta. Juristja e medias Flutra Kusari ka përgëzuar gazetarët të cilët vendosën që të bojkotojnë konferencën e qeverisë Kurti pasi pritën më gjatë se 40 minuta. Se si e arsyeton ajo veprimin e medjave në këtë rast, ne tani do të mësojmë përmes një interviste që do ta kemi me të. Mirëmbrëma Flutra, faleminderit për komunikimin. Mirëmbrëma. Faleminderit Stefan. Si e pat bojkotimin që gazetarët i bën konferencës paraqartë dy ministrave pas mbledhjes së sotme të qeverisë? Po, mbledhjet filloi edhe këtë paraqitje duke përgëzuar përsëri gazetarët për organizimin fantastik të një proteste të vockël, por shumë domethënëse do thoja, në një afat rekord të shkurtër, brenda minutash, dhe për faktin se gjithë ishin të bashkuar, është vështirë të bësh gazetarët bashkë për shkak të punës së tyre. Por sot ata ishin gjithë bashkë dhe normalisht kur ata janë bashkë, pushteti nuk mund t'i nëpërkëmb ata. Tash, mesazhi që gazetarët, kameramanët dhe fotoreporterët sot ja dhanë qeverisë është i qartë, na respektoni punën ose ju bojkotojmë. Dhe për këtë arsye i përgëzova të gjithë ata. Po, nuk është kjo hera parë, keni pranuar edhe më herët ankesat të gazetarëve për pritje të gjata në konferencat të tilla? Po, unë bashkëpunoj me shumicën e gazetarëve, jam në kontakt, bisedoj me ta, sot bisedova me disa prej tyre, dhe kjo është një ankesë që ata e shprehin vazhdimisht kohët e fundit, ose i lën duke pritur shumë, ose bile ka raste kur gazetarët lihen jashtë në të ftohtë, duke pritur për orë të tëra, sidomos kur ka delegacionet jashtme. Dhe kjo është e papranueshme për shkak se qeveria jonë, institucionet publike i kanë edhe kushtet financiare, edhe logjistike, që t'i trajtojnë gazetarët me më shumë respekt edhe me më shumë dignitet, kështu që po ka pas ankesa, dhe sot normalisht ishte kulmi i ankesave të tyre dhe shumë mirë bënd që e bërkotum në qeverisë. Kështu pas qep edhe me shtu që edhe pushteti legislativ, edhe gjysor, edhe ekzekutiv, nuk munden me funksionu pa pushtetin e katërt e që këtë rast janë mediat. Dhe pritët prej tyre që mediat të trajtohen me respekt minimal. Shpresoj që qeveria e ka mësuar mësimin kësaj here. A besoni se në një të ardhme institucionet do t'i marrin më seriozisht dhe do të paraqiten para mediave pas këtij bojkotimi?
sot lajm do duhej të ishte se çfar është thënë dhe çfar është vendosur në qeveri. Sot lajm është bojkotimi i medjave, bojkotimi nga media i konferencës, kështu që nëse njerëzit në qeveri dëshirojnë që lajmi qendror të jetë të bëhen vet gazetarët, e jo puna atyre, atëherë le të vazhdojnë, por nuk besoj që kanë llogarit të vazhdojnë kështu, kështu që patjetër që do ta mësojnë mësimin. Më janë keq që përmes bojkoteve, po nuk kanë zgjidhje tjetër gazetarët, pos të tregojnë edhe ata që kanë pushtet dhe kur ka nevojë mund ta përdorin atë. Flutra, unë të falenderoj që ishe pjesë e këti edicioni dhe që shpalose shumë sqarime për shikuesit e televizionit 7. Faleminderit edhe para se me ju përshëndet, veç po du me të falenderu edhe me të përshëndet jenë dhe reprezentuesit e mia të preferume. Bravo për punën. Faleminderit, Flutra. Asociacioni i Komunave të Kosovës ka kërkuar që sa më shpejt procedohet në kuvend ligji i ri i tatimit në pronë, ku është kërkuar që norma tatimore aktuale të ulet në 0.15%. 150 euro ka qenë shuma e tatimit në prunë që pronari ka paguar për këtë shtëpi. Por tash për të njëjtin objekt ai detyrohet të paguaj 300 euro. E gjitha u bë pasi Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve vendosi të rrëz vlerësimin e përgjithshëm të tokave dhe objekteve rezidenciale. Kjo shtyri Asociacionin e Komunave të Kosovës që të kërkoj procedimin e ligjit të ri për tatimin e pronë. Kanë kërkuar që komunave të jipët e drejta që ata vetë të përcaktojnë normën e tatimit në pronë, po jo të abojmë vlerësimin. Dhe norma e tatimit minimale, norma e tatimit në pronë është 0.15% dhe varion deri në 1% e vlerës së pronës. Në anën tjetër, nga Lidhja Demokratike e Kosovës, thonë se ky leq është pezulluar nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve. Ministria e Financave e ka bllokuar rishikimin e ligjit për tatimin në pronë. Dhe kjo është edhe një shembull një paaftësie të qeverisjes. Përderisa kemi një ligj i cili ka nevojë të rishikohet, ministria nuk bën punën e vet për të rishikuar këtë ligj, por flan mbi këtë dokument. Për këtë çështje të shtatë të mërkurën ka kërkuar sqarim nga kjo ministri, por që nuk ka marr asnjë përgjigje. Ndërkohë, një ditë më parë, Ministri i Financave Hekuran Murati, kur u pyet nga të shtatë, mohoi se digasteri i tij ka përgjegjësinë për rritjen e vlerës së tatimit në pronë, duke u hedhur fajin komunave. Se ka shtrejtu kërkush tatimin në pronë? Tatimin në pronë është e hyrë komuna. Për këtë deklaratë të Murati, drejtori ekzekutiv i AKK-s Sazan Ibrahimi e ka një përgjigje. Ministria e Financave pa drejtësisht ja ka hudhë fajin komunave. Komunat nuk kanë bërë asnjë ndryshim, saj për këtë kësaj çështje. Ministria e Financave e ka bërë rivlerësimin e pronave dhe për shkak të rivlerësimit të pronave janë këto faktura që do të pranohen dhe janë pranuar nga qytetarët e Republikës Kosovë. Në bazë të ligjit aktual, norma e tatimit në pronë është 0.15%, kurse me ligjin e ri po kërkohet që vlerat të përcaktohet nga vetë komunat. Më 31 janar, ambasada amerikane në Kosovë do të jetë një koçire e diskutimit për themelimin e bashkisë së komunave me shumicë serbe. Në këtë takim janë të ftuar liderë të shoqërisë civile, zyrtar qeveritar, lider politik e diplomat. Qeveria përfaqësohet nga zëvendës kryeministra Emilia Regjepi e ministri Nena Drashić. Ky fundi tregoi për televizionin 7 se të martën e ardhshme do të jap një propozim për këtë çështje para zyrtarëve amerikan. Me 31 janar, ambasada amerikane në Kosovë do jetë një koçire e diskutimit për themelimin e bashkësisë së komunave me shumicë serbe. Në këtë takim janë të ftuar lider të shoqërisë civile, zyrtarëve qeveritar, lider politik e diplomat. Pjesëmarrjen aty e konfirmuan edhe nga qeveria Kosovës, saktësisht zëvendës kryeministria Emilia Regjepi e ministri Nena Drashić. Ky fundi tregoi për të shtatë se të martën e ardhshme do të jap një propozim për këtë çështje para zyrtarëve amerikan. Është shumë një hapësirë e madhe sipas meje prej atë elementi të pranimit ose të them ashtu në shkrimin e marrëveshjes 2015-s deri realizim. Ka një hapësirë aty e cila mund të përdoret për ideja konstruktive, ideja kush e thon dhe evropiane, ideja proaktive që unë gjithmonë kam qenë për këto ideja të cilët po na sjell të gjithë ne aktiviteti të mirë dhe po ashtu mundësi për bashkëtesë.
Donë se shefi ti vazhdimisht e potencën se është kunder asociacionit një etnik, Rashi që thot se ka diskutuar me të rreth kësaj teme. Ne po bisedojmë për çdo ditë, sigur që tash kemi biseduar, por e kemi shumë teme, shtu që një ka një i analizojmë, i ekspektojmë dhe prokjudojmë në fund. Por ka që gatshëm për të dhënë përgjigje që lidhen drejt për drejt me interesin publik nuk është zëvend si pari kryeministrit, Besnik Bislimi, pavarësisht tentimeve nga televizioni. Pas mund njeh këtu. Një ditë më parë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti zhvilloi një bisedë me këshilltarin e departamentit amerikan të shtetit, Derek Chollet, i cili i kërkoi të parit të ekzekutivit që të ecë përpara sa i përket asociacionit. I dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, po qëndron në Prishtinë për këtë vizitë, ende nuk ka detaje të holësishme, por diplomatët në Bruksel pohojnë se edhe këtë vizitë duhet parë si vazhdim të përpjekjeve dinamike për të bindur palët që të pranojnë propozimin evropian për marrëveshjen bazë për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Nga zyra e kryeministrit për të shtatë, thanë se nuk kanë pranuar ndonjë kërkesë zyrtare nga zoti Lajçak për takim me kryeministrin Kurti. Gjykata themelore në Prishtinë, departamenti për të mitur, ka hedhur poshtë këtë akuzën e ushtruar ndaj 5 të dyshuarve Erë dhe SHK, si dhe ndaj 3 të miturve të përfshirë në rastin e dhunimit të 11-vjeçares, i cili ka ndodhur në muajin gosht të vitit 2022. Akvendimi është marrë nga gjyqtari Adnan Isufi, ku sipas tij, këtë akuzë përkatësisht propozimin e 6 pika është i paplot, raporton Betimi për Drejtësi. Në këtë vendim thuhet se gjykata me rastin e shqyrtimit të akt akuzës është e kufizuar që të mos paragjykoj epilogun e çështjes penale në meritum dhe në vlerësimin e plot për përfundimtar të kualifikimit të veprës penale. Opozita po konsideron se qeveria e Kosovës po vonohet në krijimin e një fondi emergjent për komunat të cilat janë në gjendje më të rëndë nga vërshimet. Nga pushteti thonë se Komisioni për Bujqësi të hënën do dalë në teren për të vlerësuar gjendjen faktike. Përmbytje pati në shumicën e komunave, por më së keqi e pësoj Skënderaj. Vlera dëmeve materiale e bujqësore këtu po konsiderohet të jetë mbi 15 milion euro. Humbje milion që pati edhe në komunat e tjera, sikurse Mitrovica e Klina. Për këtë arsye, partit opozitare po kërkuj nga qeveria që sa më shpejt ta krijoj një fond emergjent. Situata është juhet më shumë, po është tepër e rëndë. Dhe këtu nuk ka, dhe thotë, më via politike, këtu nuk ka më si të themi asinozat të segregacionit kulturor që kemi ponë të kalumen edhe të territorializimit të situatat, do të me ndimu sa më shpejt këtyre komunave edhe nivelli qendror, ashtu si që përbën e komunat tjera në baza vëndetare, ashtu si përbën e komuniteti, sepse vetë komunat asem e Skënderajt i ka kapacitetet jashtëzakonisht të limituara. Kritika për këtë çështje ka adresuar edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Deputeti Beg Berisha ngre alarmin se përveç dëmeve materiale mund të ketë efekte edhe në fushën e sigurisë. Fondi emergjent i zhdosht me ekzistu dhe me hinë funksion tash, mirë po ne si duket nuk po e kuptojmë rëndësinë e këtyne fatkeqësive natyrore. Për shembull është Agjencioni për Menaxhimin e Emergjencave, duhet të funksionalizohet, duhet të financohet. Edhe kështu mendoj që me një plan të mirë, ne në të ardhmen do t'i kishim evitu këto probleme. Por ndryshe nga ta mendojnë liçvendësit e mazhurancës. Deputetja Fitore Pacolli ka bërë të ditur se Komisioni për Bujqësi të hënën do të dalë në teren për ta vlerësuar gjendjen faktike. Tani kemi konfirmimin edhe prej kryeministrit edhe prej ministrave cilët janë të gatshëm edhe do të punojnë që të ndihmojnë secilës familje, secilit qytetar që ka pasur nga këto vëshime. Dëmet cilat janë shkaktu janë dëmet të mëdha dhe ka familje cilat tashmë kanë mbetë pa strehim, duhet të ndihmojmë secilin që kemi mundësi të ndihmojmë. Për krejt këtë situatë, deputetja e Lëvizjes vetëvendosje fajin po ja hedh komunave. Problemi është mënyra se si janë ndërtu komunat tona në të kaluarën, si janë bërë investimet në kanalizime, në ujmbledhësat, si është investu në rrugë dhe në mbrojtjen apo
ballafaqimin me situata të tilla. Ndërko, kryeministri Kosovës Albin Kurti, gjatë mbledhjes së qeverisë, tha se do t'ju dalin në ndihmë komunave që pësuan nga vërshimet. Komunave, familjeve, bizneseve dhe qytetarëve nga zonat e prekura do t'ju qëndrojmë pranë për herë. Punëtorët e kompanisë pastrimi kanë protestuar të mërkurën para selisë kompanisë. Ata kërkuan rritje pagash të shujtave e përmirësim të kushteve të punës. Mëngjesi i së mërkurës nuk i gjeti duke punuar. Punëtorët e kompanisë pastrimi u paraqitën në vendin e punës, por jo për këtë arsye. Ata protestuan para selisë së kësaj kompanie, duke kërkuar rritje pagash, shujta e përmirësim të kushteve të punës. Kryetari sindikatës, Florim Cakiqi, tha se me pagat aktuale, është vështirësuar shumë jeta e punëtorëve të pastrimit. Duke marrë parasysh gjendjen financiare të punëtorëve dhe në kushte vështira, e kena bën një protestë paqësore dhe kena kërkesat prej punëtorëve për rritjen e pagave, rritjen e shujtjeve, nivelizimin e pagave dhe kushtet punëtorëve. E sipas Safet Berishës, përfaqësues i mekanikës, pagat për herë të fundit i u anritur para 5 vitesh. Para 5 vjetë na ka rrit rrogën 20 euro, që 5 vjetë s'na ka rrit rrogën, as nuk ka rrit shujtjen për buke, për krejt, 5 vjetë që ashtu kena, që shena sad. Dalja në protest nuk po jep shpresë për përmirësim të gjendjes Rahman Hetemit. Por besë, për që një 26 vitë jem këto, s'pres kërgjo. Si kur më përpora, njëtë. Kompania Pastrimi është ndërmarje që merret me mirëmbajtjen e pastërtisë dhe të higjienës publike, përfshirë edhe bartjen e mbeturinave në Prishtinë, Fush Kosovë, Obileq, Lipjan, Podujev, Drenas dhe Graçanic. Komisioni për licencimin e federatave sportive pranë Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, edhe zyrtarisht përmes një shkrese dërguar në Komitetin Ekzekutiv të Federatës së Futbollit të Kosovës, ka kërkuar nga kryetari FFK-s Agim Ademi që ta pezulloj veprimtarinë e tij në postin e presidentit të kësaj federate. Gazeta Express e ka siguruar një letër nga burimet e saj, të cilën sot ky komision e ka dërguar në FFK. Në letër thuhet se komisioni përmes rrugëve zyrtare ka vërtetuar që Agim Ademi është në proces gjyqësor dhe se si rezultati i kësaj FFK nuk mund të licencohet pasi kjo do të binte ndesh me ligjet e Republikës së Kosovës, me statutin e FFK-s dhe me kodin etik të FIFA-s, të cilin FFK është i obliguar me statut dhe ligjet e Kosovës e të UEFA-s dhe FIFA-s ta respektoj. Madje, komisioni ka kërkuar nga Komiteti Ekzekutiv që të merë vendim për ta pezulluar Agim Ademin nga pozita e kryetarit deri në përfundim të procesit gjyqësor ndaj tij, nëse një gjë të tillë nuk e bën vet Ademi në kohë sa më të shpejtë. Dhe tani radhën doja kalojmë parashikimit të motit, ku mendim rrugova do të njohë mësish me vlerat e temperaturave që do të mbretrojnë ditve në vazhdim. Mirë mërë marë shikuës në dhe uarë, sënë bi vendin të unë mbretrojnë mot i ftoht e kryësisht i vranët, lokalisht dhe mund të këndërë në fjolla bura, apo dhe rika shiu, temperaturat në mëngjes zbetën në 0 e 2 gradë Celsius, frirë e ledë dhe mësatorën nga Vrejlindja 4 din, 8 metra në sekund, të këshmëria gjatë ditës ishte e mirë dhe dine, 20 km, shtypjat në sërike për mbetet e lartë në 1026 mm me tendencë të rënjës ditëve të ardhshme. Temperatura deri në mesditë arrin vlera prej 4-6 gradë Celsius. Motivrandë dhe ftoht vazhdon edhe gjatë natës. Vende pritën edhe të rishkat e lopë të bore edhe shiu. Në zona më të ulta vetëm shiu e temperaturat minimale zbresin në 0-2 gradë Celsius. Kryesisht vrandë dhe ftoht mbetet muti edhe për ditën e ante. Pas dite me vonë lokalisht pritë në reshë shqiu dhe bore, që gradualisht dhejnë mbrëmje edhe shëndrua në borë. E frynere letë dhe mesatorin nga lindja jug lindja 5 dhejnë, 11 sekund, temperaturat maksimale, lotën dërmjet 4-6 gradë Celsius. Më të kryesisht i vranët parashë i ditë në ente edhe në rajon, intervallë me djelë dhëtë ketë përgjatë bregdetit nga mali i zi e Shqipria, më shumë të reshën nga Macedonia Veriore e Shqipria jugore, kryesisht shqiu, por edhe bore në përvise kodrinore malore, si kurse në Korçë
Rishe Bure do të ketë edhe më në veri në Beran, Sjenis, por edhe në Nish me vun, temperaturat maksimale kapin Vlera deri në 14 gradë Celsius në Tiranë, 14 në Vlorë, 14 në Sarandë dhe Kurçov, 12 në gradë Celsius në Korçë, 10 në Shkodër e Podgoricë, 12 në Ulqin në Uhër, temperaturat arrin deri në 5 gradë Celsius në Tetov, 4 6 gradë Celsius në Shkup, sikurse edhe në Demirkapi, 6 gradë Celsius. Motizim të kryesisht i vranë dhe i ftohtë parashihet deri në fundjavë mbi vend, ku pas kohë pritet mundësia për eshtet të dobta bure, derisa vise malore mund të jenë më të shumta. Temperaturat minimale mund të zbresin edhe në -2 e -4 gradë Celsius, ato maksimale në 0 e 1 gradë Celsius. Ka të saj përket parashikimit të muajit të shikues të nderuar, dhe na ndiqni edhe në të vetëdijshme për informacionet e fundit rreth muajit. Faleminderit për vëmendje dhe natë të mirë. Me parashikimin e motit e përmbyllim këtë edicion qendror të lajmeve për ditën e sotme. Për këto dhe shumë informacione të tjera, vazhdoni të klikoni në gazetaexpress.com. Pas pak, duke filluar nga ora 20:45, do jeni me misionin Pressing me Leonard Kuçukin. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.